بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. فلم نرم الله عز وجل بكم يا الله وشاب محمد عليه الصلاة والسلام. فمن التي شوتت أيضا بجثتها تسلت جيك جرمة تيرة داري ساتيكسس ونكبوت. Falënderojmë Allahun Azza wa Jall, që na bën të mundur gjendemi në këtë vend për të mësuar dinin e Allahut Azza wa Jall. Për atë dersën e kaluar, natën e kaluar, falëm se si njeriu të jetë çelës i punëve të mira dhe të jetë prej atyre që i mbjell punë të këshia. Sot do të vazhdojmë me një pikë tjetër që njeriu, ai që do të flasim, është se të shpejton në punë të mira. Se do të vjen një ditë, një moment, ku njëri do të dëshiron të bën punë të mira, Allahu Dhul Gjelal nuk të bën të mundur. Apo do të vjen momenti si i muslimonit, për me dhënë shpirtin, ashtu edhe atyre që s'kan besuar Allahu Dhul Gjelal, apo ata të cilët kanë besuar dhe kanë qenë gjenaqar, do të thojnë në vete, o Zot, në këthe edhe njëherë në dënjo. Njëri ju në atë moment, momentet kur është për të dalë për kësaj botë e shpirti, dhe të rabir gjeini, o Zotë më këtha në këtë botë, më këtha dhe njëherë të jetoj, le alli a'melu salihan fi ma të rekt, më këtha që të punoj punë të mira. Nuk do të kërkon as pasuri, as se vlad, as shtëpi, as mjetë, që të jeton në këtë botë të knaqet, me të mirët të cilën ndoshta s'ka mund t'i këtë maherët, e t'i plëtson. E vetë me gjenë që kërkon njëriju në ato momente, është që njëriju të këthejt në këtë botë, dhe të bën punë të mira, se kjo i bën dobi në varë, kjo do t'i bën dobi edhe ditën kër të dalë para Allah Dhul Gjelal. Për atë Allah në Kur'an thot, jo me lajnë fe umalun ve la benune illa menet Allah bi kalbin selim. Atë ditë është një moment ku nuk i bën dobi njëriut, as pasuria, as e vladet. Dhe gjithë shka shka i ka në këtë botë, do të gjduket. Edhe për atë me vete njëriut në varë, nuk me rëzgjë për posë punëve të mira. Dhe Allahu të regon se atë ditë qëka do të banë dobi? Do t'i banë njëriut dobi zemrë e shëndosh dhe punën që ka bunë këtë botë. Kjo do t'i banë dobi atë ditë kër të dalë në para Allah Dhul Gjelal, edhe fëmiju jitë, gruja jote, vlau jote, shoku jote, gjithë do t'hikin. Është një moment i vështirë, një moment se cili e shikon punën e vetë. Edhe se cili për njëri qëtërit ka me u largu. Ka me hikë, Allah u thotë se cili e ka barën e vetë, se cili e ka problemin e vetë. Se cili, dere sa ta din vendin në gjennet apo gjennem, nuk e shikon asë këndë. Se cili shikon se ku do të shkon nga ona e cila është e shpëtimit për në gjennet, apo në onën qeter në gjennem. Allahu Dhul Gjelal ka dhënë të mira, që njëri ju t'i shfrytëzon në punë të mira, dhe mos ta hargjon kohën se për këtë kohë që njëri ju hargjon, do të përgjigjet para Allahu Dhul Gjelal. Për atë djetarët e se më ka thënë se njëri ju sa punon për këtë botë, pak të punon për ahiretin, do të shpëton nga gjehenemi. Njëriu mundohet shumë për këtë botë, e cila është kalimtare dhe e din vetë njëriu se një ditë prej ditë do t'i lësh gjithat mira që i ki fitu. As pak nuk po mundohet njëriu të punon diçka që të mbetet edhe pas vdekjes e ti. Ti ban dobi në varë, ti ban dobi ditën kur të dalë në para Allahu të fuqi plotë. Shikoni se Allahu Dhul Gjelal si në nëzitë, si motivon muslimanët të bojnë punë të mira, të afrohen, të shpejtojnë në kërkim falje. Allah në Kur'an thotë, Vesari'u ila maghfirati mir rabbikum vë gjennetin ardhu hasemavatu vë ardhu uidet lil mutekin. Shpejtoni, Allah thotë, në kërkim falje drejtë Allahu Dhul Gjelal. Shpejtoni, nëzitoni Zotë Gjellë Gjelal, thotë që Allahu që falë gjenohet. Allahu Dhul Gjelal ka përgadit gjennete. Gjersia gjennetit, Allahu të regon në Kur'an, është sa e qejve dhe e tokës. Këtë gjennet njëri duhet të fiton me punë, duhet të punon të bën punë të mira për me ufut në gjennetit e Allahu Dhul Gjelal. Gjersia është sa e tokës dhe e qejve, është shumë i madhë gjennetit e Allahu të fuqi plot dhe kërkon mund, lodhje për me ufut njëri ju në gjennet. Dhe nuk është letë, duhet të adin se cili për me ufut në gjennet. Është rruga me gjemba, është rruga me pengesa. Mirë për një ditë prej ditë njëri ju ku do të alen, ku do të afut këmbën e ti në gjennet, do të gjenë rahatin.
ashtu si që ka të reguar Imam Ahmedi kër është pjetur, se kun është pushimi, kun është rahatia muslimonit, thot hatta jedha kade me hun fil gjenne, kur të ndonë komën e ti në gjennet, ati keme qenë rahat. Këtë botë keme pas probleme, keme pas varfëri, keme pas pasuri, jeta keme kalu në për loj etapash. Kur të futesh në gjennet, ati do të gjesh knasin, ati do të gjesh rahatin për të cilën Allah Dhul Gjelal ka të reguar se shka ka përgadit për muslimanët e devotshëm. Për atë gjenneti është i përgaditur dhe punën e mirë Allahu Dhul Gjelal e pranon për njerëzve të mirë. Dhe Allahu thot, këto gjennete u idet lil mutekin jenë përgadit për njerëz të devotshëm. Dhe kjo është argument se gjenneti ekziston. Edhe gjehenemi ekziston, ku thot Allahu Dhul Gjelal, sikur se thot, është përgadit gjenneti për të devotshmit, dhe gjehenemi thot, u idet lil kafirin, është bërgati, është përgadit për gjehenemlit. Për atë njëri duhet të nxiton, të shpejton, se koha po hec. Dhe çdo ditë kur afrohet dielli të Perëndon, njëri duhet të bëj pishman. Se është duke u afru sa më afër e gjellit. Sa më afër që njëri t'i kalon jeta dhe të del para Allahu dhe gjelal. Për atë para disa ditëve, dhe gjësha një hoxh, të regonte se njëri me festimin e ditë lingjës e ti, i mbush 40 vjetë, tjetër i mbush 50, 45, thonte, a do të gëzohet njëri pse po i mbush 40 vite? Apo duhet piklohet, se është duke ju afru e gjelli, është duke ju kri ajo që ka pas me të unë këtë botë, i duke ju afru sa ma ofër Allahu Dhul Gjelal. Për shka të kënjëri ju ta feston ditë lindjën e vetë, ku ajo është duke shku ma ofër vdekës e vetë. Zdo ditë kërë përë do dili, di se ma ofër vdekës i e. Njëri ju gëzohet se i mbush 40 vetë. Për shka me u gëzu, thënë të? Pse për të vjene gjelli, njëri ju duhet të gëzohet, kur bëm për të mira, thot edhe nëse vjene gjelli, atëherë Allahu Dhul Gjelal, edhe nëse ta merë shpirtin, jemi me faqet bardh. Del para Allahu Dhul Gjelal me punë të mira. Ato do të bëjnë dritë në varë dhe do të bëjnë dritë para Allahu të fuqiplot. Allahu Dhul Gjelal thot, shikoni se si Allahu Dhul Gjelal muslimoni kur gabon. A duhet të vazhdojmë në gjuna, apo të kthehet? Se do njerë njëri u futet në gabim dhe është rënd të kthehet. Për atë djetarët e sem, ka të reguar për faraonin, se ka thonë se unë jam zoti më i lartë. Edhe Musën alajihissalam ka dërguar Allahu Dhul Gjelal mi të reguar se ti nuk je askush. Për atë dietarët e sam kanë thënë se i noti që e ka pas faraoni ndaj Musës, ndaj të tjerëve, ka thonë unë jam zoti më i lartë. Edhe pse e ka ditë se ai nuk është zot i vërtet. Dhe për atë kanë thënë dietarët, ka thonë ene rabbukumul a'la. Unë jam zoti më i lartë, nuk ka thonë Allah, nuk e ka përmend fjalën Allah. E ka ditë se nuk është Allahu më i lartë faraoni. Po ka thonë, unë jam zoti më i lartë tek ju. I noti e ka bëhë që faraoni mos të pranon atë që Musa a.s. i ka thirë në din. Për atë njëri duhet të shpejton në punë të mira dhe të kërkon falet e ka Allahu Dhul Gjelal për gjë që i kalon, për gjë më ka që banë. Allahu Dhul Gjelal thotë, walladhina idha fa'alu fahishatan, walladhina yunfiquna, ata të cilët japin pasurinë vetë, fi sarra'i wa dharra, kur janë në rahati dhe kur janë në vështirësi, muslimoni duhet të jetë i njëjtë. Duhet të dorëzohet tek Allahu Dhul Gjelal, të jap pasurinë vet kur është në rahati dhe të jap pasurinë kur është në vështirësi. Ati e sheh muslimoni se sa i mon ka, sa besim kije dhe sa e don punën e mirë. Allahu thot walladhina idha fa'alu fahishatan, kur bojnë njerëzit gjunohe, është për qëllim këto çdo gjëna, zinoja, alkooli, gjunohet e mëdhoj apo diçka punë të cilën Allahu Dhul Gjelal e ka ndaluar, çka duhet të bën muslimani devotshëm? Ulem yasiru ala ma fa'alu, dhe kur e kuptuan ata se kanë bërë gjëna, thot Allahu Dhul Gjelal, nuk vazhduan në gjëna. Po u kthin me pendim dhe than kush i fal gjënohet për pas Allahu të fuqiplot. Nuk ka kush i fal gjënohet. Edhe pse ata të cilët shkojnë te prifti, mendoj se ai do t'u afal gjënohet. Te muslimanët nuk ka që hoxha apo dikush tjetër me t'i fal gjënohet që kanë bën me Allahu Dhul Gjelal. Mund të afal njëri u gabimin që kanë bëjnë mes njerëzve, të drejtët e njerëzve, ke gabu i, ke bo zullon dikuj, atëherë dush me kërku falet të kënjëri ju. Mirë po ata që kanë bëjnë, ndër me trobit dhe Allahu Dhul Gjelal, duhet të kërkosh falet të këzotit Gjelal Gjelal, së sti falë asë kush për posë Allahu Dhul Gjelal. Edhe ata kërë kanë kuptuar, thot Allahu Dhul Gjelal, se gjunohet nuk i falë për posë Allahu Dhul Gjelal, janë këthim brapa. Vëlemi e sirru ala me fa'alu, vëhum ja limun. Kërë e ponë se
janë futë në gjennah dhe ata e kuptuan se nuk shkon në këtë mënyrë duke I bërë Allahu dhe zëlal dhe duke e ditë se janë gabim, duhet të kthehet njeriu. Për atë, Allahu dhe zëlal I falë njerëzit. Nëse nuk I shkon Zotë gjele zëlalu hu me shirkë, nuk ta falë Allahu dhe zëlal shirkën. Qërë gjenoha Zotë gjele zëlalu hu ti falë me pendim. Kur pendohet njeriu, atëherë shka duhet me bu. Nuk duhet me ndejtë, me thonë se janë penduar të ka Allahu dhe zëlal dhe ishe disa siptome që pendimi jotë është pranuar, nuk jaj që ke qenë me herë, që shumë e mirë. Mirë po, pendimin tanë duesh ta kthesh në punë të mira ato që I ki bo me herët gabimet, që ki bo punë të këshia, kthehu të ka Allahu dhe gjelal me punë të mira. Kështu Allahu dhe gjelal I ka lavdruar muslimanët e mirë, edhe Allahu dhe gjelal e do muslimonin e mirë. Për atë pejgamberi alayhis salam ka thënë, el mu'minul qawiyyu khairun wa ahabu ila Allahi min al mu'minu dhaif. Muslimoni I fort nuk është për qëllim me trup fizik, po është për qëllim në hadithën e pejgamberit alayhis salam, musliman I dashur tek Allahu dhe xhelal është ai musliman I cili ka besim të fort dhe është më I dashur tek Allahu dhe xhelal se muslimani I dobët, I cili është me besim më I dobët, jo me trup fizik. Dhe pejgamberi alayhis salam thotë wa fi kullin khairun, edhe pse në të dy ka khair, edhe ai cili ka besim më të fort, edhe ai cili ka iman më të dobët, te tu dit ka khair. Për atë, për me arrit kënaqësinë e Allahut xhelal, për me u futur në xhennet, duhet shumë me punu njeriu në këtë botë. Që çdo punë e vogël e madhe të mundohet ta punon. Se në hadith el-Kudsi pejgamberi selam tregon se Allahu xhelal ka thënë: "A'adtu li'ibadi salihin." Kam përgatitur Allahu xhelal thotë në xhennet për robërit e mi të ndershëm, të mirë, ma la aynun ra'at. Ka përgatitur Zoti xhelal xhelal njeriu dëgjon, lexon se çka ka përgatitur Allahu xhelal. Mirë po Allah thot nuk ka pas hiri njeriu se çka ka përgatitur Allahu xhelal në xhenet për besimtarët e devotshëm. Wala udhunun sami'at. As vesh I njeriu që kanë dëgjuar ndonjëherë se çka ka në xhenet, wala khatara ala qalbin bashar. As çka para mendu njeriu, as çka para fitiru se çka do të ketë në xhenet. Kanë dëgjuar se ka lumej, kanë dëgjuar se ka ujë, kanë dëgjuar se ka lum me alkohol, kanë dëgjuar se ka shumë të mira. Edhe këtu në dunjë I kemi ato të mira. Mirë po Ibn Abbasi thotë çka ka në xhenet dhe në dunjë, përputhet vetëm me emri. Në shije as pak nuk përputhet se lumi I cili janë në xhenet dhe në dunjë nuk kanë mundësi me qenë të njëjtë. Shumë më I mirë është lumi I cili janë në xhenet. Uji I cili është në xhenet është shumë më I mirë se uji në këtë botë. Për atë këtë botë ki e shpesh nevojë me pi ujë, atë ndoshta nëse pi një herë nuk e nevojë të pish herën tjetër. Për atë këto të mira që Allahu dhe xhelali ka përgatitur, duhet njeriu me punë të fiton. Kemë punuar këtë botë, kemë u lodh. Mirë po Allahu dhe xhelal mundi nuk ja çon poshtë askujt. Në ndrymimin e kiblës për Mesjid al-Aqsas, ku janë falë muslimanët, kanë thonë dietarët dikun 16 muaj apo 17 muaj. Pastaj është kthy kibla nga Mekja. Dhe sahabët kanë menduar se ai mund atë namaz që e kanë bën nga Mesjid al-Aqsaja do të shkon poshtë, do të nuk do të shkruhet tek Allahu dhe Xhelal. Dhe patën dert dhe I than pejgamberit alayhiselam, çka puna me namazin ton që e falëm ka Mesjid al-Aqsaja? Atëherë pejgamberi alayhi salatu selam ju tha inna Allaha la yudhi'u imanakum. Allahu në Kur'an namazin e ka quajtur edhe besim. Allah ka për qëllim namazin. Ju tha Allahu dhe Xhelal se namazin tuaj që keni falë nga Mesjid al-Aqsaja, Zoti xhele xhelaluhu nuk ka qenë bosh këtë punë që keni bë. Për atë patën dërt sahabët se ku do të shkon, ai mund që dhan për Allahu dhe Xhelalu falën e lutun Zotin xhele xhelaluhu mendon se u kri puna e tyre, u kri edhe puna e mirë. Për atë Allah zbriti ajet kuranor dhe I tha, mos keni dërtë se këtë punë që keni bënë, këtë namaz, Zotë e Gjela Gjelaluhu nuk e humbë, por do shkruhet në librin e Allah dhe Gjelal dhe do të banë dobi atë ditë kur do dalë në para Zotë e Gjela Gjelaluhu. Për atë sahabët dhe të parët tonë, për me bu punë të mira ka qenë shumë më vështirë. Kushtet nuk ka qenë sikur se sotë, që njëri jo ka shumë më letë të banë mirë po nuk ka vullnet të njerëzit të cilët kanë mundësi të bëjnë mirë. Se i pari që do të jetë ai cili të ndalën shejtani.
i cili të thot, le nëse është një punë e vogël, parat për nga merë thot, vëlla të hkiran në minë lë ma'rufi sheja, mëse në nëshmoni, mëse në nënvlerësoni, edhe nëse e punë e vogël. Sa që edhe nëse të akon një musliman, atëherë busjashi më spaku. Edhe kjo është një punë e mirë, një sadaka që thot për nga merë, alehi salatu selam, që edhe kur të takojsh një musliman, takoj me busjeshi. Në kohën e Aliut, birit e Husejnit, mungon të pas vdekjes e ti ajo e mirë që ishte më herët, mungon të ushqimi të kënjërëzit. Aqë shumë një ka bo mirë në Medine, aqë shumë ka shpërnda buk, ushqim, sa që kur ka vdek, në shpindën e ti kanë po shenj ku e ka bajt torbën apo qontën që e ka pas, ndal nga dal, është bo një shenj ati. Dhe me pasrimin e trupit e ti, kur ka vdek, kanë kuptuar njerëzit se ki kanë ai cili i ka ushqyer të varfërit në Medinë natën. Dhe me vdekjen e ati është ndalë kjo e mirë. Natën, muslimantë e mirë i kanë bo punë të herët, që mos t'i shes kush, t'i bën punë vetëm për Allahun fuqiplot. Dhe kur vdekë njëri, kuptuan muslimanët se ki pas ka qenë ai njëri cili ka bën gjithë këtë mirë. Dhe kështu pejgamberi alayhi salatu selam ju tha shokëve të vet, prej punëve të mira që njëri mund t'i bën, ti ushqen të varfërit, ti ushqen të qerrët. Abdullah ibn Salami ka qenë jahudi. Dhe thot, herën e parë kër e kam takuar pejgamberin alayhi salatu selam në Medine, thot, e pash se kjo fitir nuk është do një fitir që i mashtron njerëzit. Nuk kanë fitir e mashtruesit. Nuk kanë fitir që i mashtron të qerrët, nuk është gënjeshtar. E pash se kjo fitir është fitir e besnikut. Dhe thot, ajo që e ndëgjova në Medinë për nga merën, alehi salatu salam, një tha, ja e juhën nas, o ju njerëz, efshu salam, tha shpërnda në selamin, jepni salam njëri qetrit, o edhe imu ta'an, dhe jepni ushqim njëri qetrit. Kjo ishte ajo që e ka ndëgjuar ki njëri, Abdullah ibn Salami, fjallën e parë prej për nga merët, alehi salatu salam në Medinë, dhe e transmiton këtë hadith, Abdullah ibn Salami. Thot kjo ishte gjëja e parë që e ndëgjova prej pejgamberit alayhi salatu selam që ta shpërndajnë selamin muslimanën ndërmjet veti, të japin ushim, wasallu dhe falni namaz kur ditën, jo i tha falni natën namaz, kur janë njerëzit duke flet, falni namaz të dkhulul jannata bi salam. Shumë lehtë thot, keni më ufut në xhennet. Për atë njeriu ndoshta do punë i në lëderson. Mirë për tek Allahu dhu gjelal janë shumë të mdoja. Shkruen tek Allahu dhu gjelal. Sikur se shkruet puna e mirë, shkruet edhe puna e keqe. Shkruet puna e vogël nëse është e mirë, po ka me shkruet një gjenan nëse ti me ndonë se është i vogël, Allahu dhu gjelal do të shënon. Nuk do të banë pa drejt. Do të shpërblen sa e meriton, po dhe do të dënon sa e meriton. Nuk do të dënon zotë gjelë gjelal, me thonë se ki bo këtë punë, ka me dënu se ti nuk të dua. Jo. Sa kemë meritu dënimin kemë mor, sa kemë meritu shpërblimin tek Allahu dhul xhelal kemë mor. Dhe për atë pejgamberi alayhi salatu selam na ka motivuar që njeriu ti shfrytëzon 5 gjëra thot. Iqtenimu khamsan qabla khams, shfrytëzoj 5 gjëra para se të vinë 50 gjëra. Për atë njeriu shpesh herë dosha i harron hadithet e pejgamberit alayhi salatu selam dhe kalon koha, kalon rinia, vjen pleshëria. Për atë djetarët islam duke bazuar në këtë hadith, thujnë se njëriju ka mu pit për të njëtën gjë diherë. Ke mu pit për rinin tënde dhe ke mu pit për jetën tënde. Dhe thot për nga mërë a.s. Sheba beke kable haremik. Shfrytëzoja rinin tënde para se të vje pleqëria. Në rini, namazin e banë ma mirë, i badjetin e banë ma mirë, punën e mirë e banë ma mirë. Gjitha punët i riju i krinë ma mirë. Dhe për atë për nga mërë a.s. në ka motivuar me këtë hadith në nxit që njeriu të bën punë të mira. Për atë do të plakësh dhe as rukunsën do ta bësh mirë, as sejdën nuk mundesh të qëndrosh mirë. Pse trupi do psohet, trupi nuk mundet të përballon atë që e ka përballuar kur ka qenë më i ri. Për atë i riu nuk duhet të thotë se jam i ri dhe ti lëm punë të mira, ti neglizhon punë të mira. Për atë shfrytëzoj rinin tënd se nuk do të mundesh, është më e keq se kur do dalë para Allahut fuqi plot. Këmba jote nuk do të lëviz, dere sa të përgjigjesh, thot për nga merë al-Selam, se ku e ki kaluar rinin tënde, aje që është e njohur të këne, se jam i ri, gjithë kanë qenë të ri, edhe babalar tonë, edhe për nga merët e Allah dhu gjelar kanë qenë të ri.
por nuk i kanë lënë anësh punë të mira, nuk i kanë lënë ibadetin anësh, që të thotë njeriu se i ri edhe ta mëson vetë veten e tij. Pejgamberi sa më thotë, mësoj fëmijën tënd me fal namaz 7 vjet. 10 vjet ka pak përdore edhe shtagën. Sot fëmijët e tuaj i bojnë 10 vjet, 15, njeriu thotë se është i ri. Ka rregull ndinin tonë se kur është njeriu i ri. Si të futesh, po vërtet nuk i më i ri. 14 vjet, 15 vjet, Zejd bin Thabit i ka ardhur te pejgamberi selam, ka qenë i gatshëm me luftu rrugën e Allahut Dhuxhelal. Ka qenë në moshën e fëmijërisë, pas një kohë ka ardhur dhe i thotë pejgamberit selam se nuk jam më i ri. Është futur në pubertet dhe ka ndi veten të madh. Sepse ka qenë me moshë shumë i ri. Gjitha punë i ka bën. E ka mësuar librin e Allahut Dhuxhelal, ka mësuar një gjuhë për dy javë. Dy javë ka dashur. Nuk ka dashur më shumë. E ka mësuar Kur'anin, e ka mësuar të shkruan, e ka mësuar që të jetë afër pejgamberit sa më dhe t'ia shkruan pejgamberit atë që i ka dashur pejgamberit alayhis salam dhe t'ia lexon letrat pejgamberit alayhi salatu sallam. Kjo nëse sa i ri ka qenë kisabi. Për atë i riu nuk duhet ta neglizhon rinin e vet. Ta lën anës të thotë se ka kohë. Nuk ka kohë në këtë botë. Ku është shumë shërbim tek Allahu Dhuxhelal dhe për atë është betuar Zoti wal asr. Pasha kohën Allahu Dhuxhelal është betuar. Se njeriu do të thotë i humbur. Për pos bën një përjashtim Allahu illa alladhina amanu. Për ata të cilët kanë besuar dhe bojnë vepra të mira. Këto nuk janë të humbur. Po njeriu i cili nuk ka besuar, njeriu i cili i neglizhon punët e mira, nërë për atë njëri se si do del para Allahut fuqiplot. Për atë edhe rindje si prind, nuk duhet të jetë prej atyre që t'i dhimbet fëmija i vetë. Më mirë sot, letë hek fëmija jotë për një ditë shumë të gjatë. A ditë kër do dalë në para Zotit Gjela Gjelaluhu, se vëllaj, edhe na nuk kemi më të mëshirëshëm se pejgamberi alayhi salatu selam. Edhe Allahu Gjelal është më i mëshirëshëm se na. Dhe kanë thonë dietarët, po ta din njeriu se sa i mëshirshëm Allahu Dhuxhelal për neve, për fëmijët e ton, njeriu do të rrin shumë rahat. Po na mërzitemi, mendojmë se fëmijët vetëm na duhet të kemi mëshirë, vetëm na të kujdesemi. Allahu Dhuxhelal është kujdes për të para se të kujdesësh ti. Allahu Dhuxhelal ka caktuar se të vjen ke fëmijë para se të bësh mend ti se a do të kesh fëmijë apo jo. Allahu Dhuxhelal ja ka shkruajt rrezikun para se më dalë ndonjë. Mos më të lodh ti si prind. Për atë mos na vjen keq, mos na dhimbet fëmiu, me mor xhami, me zgjun xham namaz për sabah, se nëse nuk mësohet i vogël, kemë pas shumë problem. Sot bota islame është duke pas problem me fëmijët e vet, pse kur janë të vegjël nuk i trazojnë me fal namazin. Kur rritet pasaj don me thirr për namaz mirë, pa nuk të ndëgjon. Nuk të ndëgjon se nuk e ke mësuar kur ka qenë i vogël. Dhe çdo gjë që mësohet në fëmijëri, kanë thonë dietarët islam, ilmi në fëmijëri është sikur se të shkruash në guri, në mërmer. Nuk fshinjet let. Mund të shkruash në fletore, në flet, që mund të zhitet, ndal gadal të hub kuptimi i saj. Mirë, po nëse e shkruan në pllak, në guri, në mërmer, nuk fshinjet asnjëherë. Dhe për atë, hifzi kur bëhet i vogël kur njeriu, se memoria është më e pastër dhe e merr çdo gjë. Edhe kështu nëse e mëson në fal namaz, vallahi kemë pas shumë lehtë kur të rritet. Për atë se cili prej neve, nëse të ka hik diçka nga rinia jote, mos u bën prej atyre që edhe fëmijës tënd me i hik ajo që të ka hik tije. Dhe thotë për nga mërët së ranë, wasihateke kable sakamik. Dhe shfrytëzoje thotë shëndetin tanë, para se të vjen smundja. Njëri ju ka shëndet, haron çdo gjë. Bëndo se shëndet e ti është në dorën e ti dhe do tjetë gjithëherë i shëndosh. Ke shëndet, beri në rëku, nëse e zhezohet e gjele gjelalu, mundo të bësh punë të mira. Se një ditë kesh ndetë Allahu du gjelat ta merë. Dhe nuk do të kesh, do të kërkosh me shku në gjami. Do të kesh dëshirë, mi dhonë dikuj diqka. Mi ndihmu dikuj diqka, nuk ta bën të mundër Allahu du gjelat. Edhe i mëshuari, ka qef të del 5 herë në ditë në gjami. Nuk mundet, shëndeti nuk e ndëgjon. Nuk e len shëndeti që të del në gjami. Dhe ti merë ato shpërblime të cilët Allahu du gjelat i ka përgadit për njeriu në cili vjen në gjami. Dhe thot pejgamberi alayhi salatu sallam wa ghinaka qabla faqrik. I pasuri, a cili ka mundësi, thot shfrytëzoje pasurinë tënde në punë të mira, se mundet të vjen varfëria. Për atë njeriu nuk mund të jetë asnjëherë të rrin gjithëherë në atë pasuri që e ka. Zoti xhela xhelalu t'i jap pasuri që të shikon se sa po bën mirë. Çfarë po vepron me atë pasuri? Për atë thot pejgamberi shfrytëzoje pasurinë tënde në punë të mira para se të vjen
varfëria. Se sa të varfër ka pas në këtë botë, janë bërë të pasur. Sa të pasur, kanë raposht, janë bërë të varfër. Për atë Allahu Dhul Gjelal, i tha Karunit, ehsin këma ehsin Allahu lejk, tha ban mirë, si që të ka bërë Zotë i Gjelë Gjelalu ti mirë, mendoj se pasuria ti a fitu me durët e ti. Atëherë, Allahu Dhul Gjelal, për t'i dreguar se ti nuk e bërë azja, ja mërë gjithë pasurin. Selam. Ja mërë gjithë pasurin, dhe u shkatruan ata të cilët kishin pasuri shumë, pasuri të mëdha, jo sikur se sot që kanë njerëzit. Edhe thot pejgamberi alayhi salatu sallam, shprezoje jetën tënde në përgjithësi para se të vjen vdekja. Për atë njeriu kanë përmend dietarët ku Allah në Kur'an thotë ja ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun, o ju musliman. O ju të cilët keni besuar Allahun Dhul Gjelal, keni frikë Zotin Xhel Xhelaluhu, ashtu siç i takon një muslimani. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dhe mos vdesni përposa musliman. Kan thonë dietarët, mos vdesni si musliman, jeto si musliman me punë deri në vdekje. Kan treguar dietarët islam se sa njeriu ti kan thonë thuaj shahadetin, thuaj la ilaha illallah. Sa njeriu ka thonë se sa kushton ky artikuj, sa kushton kjo gjë. Në momentet e vdekjes, pse është rrit me tregti. Nuk është haram që njëri ju të punon me tregti. Mirë po, mos ta ban prioritet tregtin dhe talent dinin onësht, talent punën e mirë. Se në momentet më kritik, në momentin e fundit, nuk e me mund me dhëmë përgjigje. Pse? Pse jetë e jote ka qenë shqit blerje. Nuk ka qenë fjala la ilaha illallah. Për atë, si kurse keme jetu, ashtu keme vdek. Mendoje se si keme dalë para Allah Dhul Gjelal. Si të vdesësh, ashtu keme dalë para Zotit Gjele Gjelaluhu. Për atë mundohet të lesh diçka pas teje, pas të shkosh tek Allahu Dhul Gjelal. Thot për nga mërë e alehi salatu salam, njëriju i cili, ndoshtë sot neve ashtu nga kujtohet, jo këto për në vendet tona, njëriju i cili e mbjell një pëjmë, thot për nga mërë e alehi salatu salam, gjdo gjën, gjdo kafsh e cili han, kanë me shku se vapët tije, gjdo shpend i cili han prej asaj i pëjme, se vapët ti do shkojnë. Në një transmitim tjetër, ka ardhë se edhe ai cili vjedh, pejmë kanë me shku se vapët ti. Çdo kush që do të hanë prej asaj pejme, kanë me shku se vapët deri në ditë kiametit, deri sa të ekziston ajo pejmë. Kush prej neve ka mjellë në pejmë si vjetë? Që të merë se vapët, po të vdes, se vapët kanë me tarë të varët. Ti keme qenë varë, shpërblimin nuk ka më ndalë, deri sa të ekziston ajo pejmë. Për nga merë, se në momentin më të vështirë, kur do del dëgjalli, thot nëse njeriu e ka një fidan, e ka një pemë në dorë, a duhet ta xhun apo ta mbjell? Thot pejgamberi selam, nëse e ke një pemë në dorë, atëherë mundohu thot ta mbjellësh. Momentet që njeriu nuk e din se ku do shkon, sa do qëndron në fe, kur do del dëgjalli, thot pejgamberi selam, nëse e ke një fidan në pemë, një pemë në dorë, mbjellë thot mos e xhuj. Në ato momentet më të vështira, që do të na mbështron dëgjalli, do të na bërt mira, do të na bën këtë, do ta bën atë. Nëse e keni fidan, thot për nga mërë sa në mellë. E këtë, kush e ka prej neve, si ide që kur du të këthejet në Kosovë, në Maqedoni, ta mbjellë në fidan apo në Shqipëri. Që të rjedhin se vapët, kjo është, që të kështë një ide se qka du me bo verës, qka du me punu në një pun të mirë, apo vetëm të këthejet atje të shëtit, të jargjon pare që i ka përgadit për ushim dhe të këthejet për pushim dhe të këthejet këtu. Një ridu me pas, projekt, se qka me bo për një muj, pushim në vendet tona. Mos të kthehet atje dhe të shkon pushimi dhe kur vjen këtu, çka ke bën asgjë. Si cili prej neve ta mbjell një pemë ku do të kthehet në vendin e vet, që ai të vjen këtu, ata të hajnë atje prej pemës dhe se vapet do shkojnë ti. Kjo është më rëndësi për muslimanin që të lënd ndonjë gjurmë pasi të vdes. Dhe sahabët janë munduar që gjithë pasurinë ta lënë vakf. Dhe pejgamberi selam asgjë nuk mor me vete. Ne sot mendojmë për gjalin, mendojmë për nipin. Ndoshta njeriu e harron vetë vetën e vet. Shpëtoi vetën tonë dhe shpëtoi të tjerët. Se as gjalli jot, as vajza jote, as një s'ka me na dasht, a ditë kur do dalë para Allahut Dhul Gjelal. Se cili ka me hik. Për atë njeriu të mundohet të bënë ndonjë vepër i ri i vjetër, ndonjë vepër të mirë e cila rrjedh. Për atë pejgamberi selam ka thënë se sadakaja më e mirë është ajo e cila rrjedh çdo herë. Mund njeriu të jap parë 10 euro, 20 euro. Edhe shërbehet njeriu i krim pun dikuj, mirë po ku ta mbjellësh një fidan. Ai cili vjedh, ajo kafshë që la han,
a i shpendi cili han, gjithë për ti kanë me qenë këto sevape. Për atë, du në posë kujdes i riu se jeta është shumë e shkurt. Pasi që ka thonë për nga mërë, selam, kjo bota është shumë e shkurt, dhe për atë ka qenë bota qeter me dashër, dhe nuk është dalë në këtë botë duke punuar. Për atë kur është pjetur, se kush është më i mirë tek Allahu dhu gjelal, thot, e habun nasi illallahi en fa'ahum linnas. Njerëzit më dashër tek Allahu dhu gjelal janë, ata të cilët janë më dobishëm për njerëzit. Nësë ke dobishëm për qëshrin, je shumë i dashër tek Allahu fuqiplot. Pasta e kanë pjetur, vë eju l'a'mali e habu illallah, cila pun është më i mirë tek Allahu dhu gjelal, thot, sururin të dëkhiluhu ala muslimin. Ta futësh në zemrën, në gjoksin e muslimonit, një gëzim. Ta gëzojsh një njëri cili nuk është i lumtur. Ta bashkë të lumtur. Kjo puna shumë e dashur të ka Allahu dhu gjelal. Shikoni se njëri cili ka ndështë atë mira, nuk e din qëtërin se sa dherë të ka. Thot për nga mërë e lehi salatu selam, au të këdhi anhu dejnin, ku ndështë a kjo ka humbër të këna. Nëse do me qenë shumë afer Allahu dhu gjelal, dhe puna jo të shumë e dashur, thot ose paguj ndonjë muslimanit, ndonjë borgjë që e ka. Nuk mundet ta paguaj borgjën e vet. Apo thot pejgamberi alayhi salatu selam, largoja njerëzit urinë që e ka. Ka njerëz ndoshta sot nuk kanë ushqim me hunger. Apo thot largoja ndonjë të keqe. Shikoni se pejgamberi selam çka thot pastaj. La in amshi ma'a akhin li fi hajatin, thot pejgamberi selam ajo përshkruan shumë vetëm me vetë thot. Të heqë thot me një njerëz i cili ka nevojë thot. Dhe t'i ndihmoj atë njeriut në punë të cilët ka nevojë për t'i ndihmuar, thot është më e dashur për mua, thot, se sa të rrinë njeriu në xhami i t'i kaf një muaj. Jo 10 ditët e fundit, një muaj, thot pejgamberi selam. Në xhami, kanë thonë dietarët, jo në xhami tjera, në xhamin e pejgamberit alayhis salam. Që njeriu 5 namazë mi fal, ka 1000 namazë, 50000 namazë për 10 ditë. Po një muj, do thotë shumë vlerë e madhe tek Allahu xhelal me nejt në itikaf një muj. Po mi shërbim ndonjë muslimanit është edhe më e dashur tek Allahu xhelal. Është më mirë për një musliman që të kalohet e mira ndonjëherë edhe te qetri, po mos të ndalet vetëm tek muslimani të thotë të kem të mira unë dhe mos i bën të qerrëve të mirë. Për atë njeriu duhet të kujtohen edhe për të qerrët, se do të vijë një ditë, gjithë do të lojna edhe të mirat që i kemi fituar, lodhët njëriu dhe asgjë nuk do të merë prej pasurisë për posë një qefin, cilë janë shumë i lirë, dhe të ero maksimum 20, nuk ka më shumë. Sa të dushtë e shi pasur, kaqë, një qefin e merë. Milioner, miliarder, këtë kemi mërë. Edhe në varë, vetëm punë të mira ka me shëshru. Për atë njëriu të mundohë që të ponon diqka, pasi që janë munduar sahabët, Ebu Bekri, Omeri, që kanë qenë përgëzuar me xhennet, që një ditë prej dite, Ebu Bekri, dhe Omeri kanë qenë njerëz afër pejgamberit alayhis salam. Dhe pejgamberi selam ka lip ndihmë për muslimanëve, Omeri ka qenë gjysën e pasurisë. Gjysën thot pejgamberi që ka mbledhur familjes teme. Dhe thot sot do merri, kështu e përshkruan rastin e vet. Sot do t'ja tej kaloj Ebu Bekrit. Dhe vjen Ebu Bekri e bë gjithë pasurinë. Na sot do të thotë muslimanët nuk kanë nevojë ti japësh gjithë pasurinë që e ke. Ti ndihmosh diçka prej pasurisë që të ka dhënë Allahu dhul xhelal të qerrve. Dhe thot Omeri sot do t'ja të i kaloj Ebu Bekrit me ndim, me pasuri, me këtë punë të madhe që e bëra. Dhe vjen Ebu Bekri me gjithë pasurin. Dhe thot për nga Omeri selam, a lave diçka, çka ju lave të shpia, thot, ja lash Allahu dhul xhelal dhe për nga Omeri alayhi selam. Bindje e fort tek Allahu dhul xhelal, gjithë pasurin e la Ebu Bekri. Dhe aty e shoh Omeri se këtë njeri nuk mund të i kalon let. Ishte Ebu Bekri gjithë her i pari, i përgëzu me xhennet. Shok i dashur, më i dashur i ka qenë prej njerëzve Ebu Bekri. Më shumë që i ka ndihmuar në Mekë, në Medinë ka qenë Ebu Bekri. I përgëzuar me xhenet. Gjitha punët e mira i ka bën. Nuk ka lënë punë që e kanë dëgjuar prej pejgamberit se ka bën. Dhe bën gjithë pasurinë. Ne sot pak prej pasurisë që e kemi, që ndihmojnë të tjerëve. Me çat pasuri që kemi dhon. Nëse e bën me një sadaka, thot pejgamberi selam, dabu mardakum bis sadaka. Sadakaja ka me të rujt prej belas, ka me të rujt prej sëmundjeve. Se kështu thot i dërguar e Allah dhu gjelal, shëroni sëmundje tuaja me sadaka. Jep një sadaka, Zotë i Gjele Gjelaluhu do të largon belan, do të largon edhe sëmundjen që e kjenë në trupin tëndë. Ta ishin sahabët të cilët nuk kishin
mërzi për të bërë punë të mira. Ishin përgëzuar me xhennet, mirë po deri në momentin e fundit që kanë jetuar me punë të mira. Dhe vetë pejgamberi alayhi salatu selam ishte i pari i cili nxitonte për punë të mira. Dhe kështu e ka përshkruar Abdullah ibn Mesudi pejgamberin e selam se sa ka qenë njëri human, sa ka qenë bujar. Tregon bujarinë e tij në Ramazan. Se thot pejgamberi selam ka qenë bujar, ka qenë njëri që ka dhënë, që ka bën mirë të qerrëve. Bujaria e tij ashtu edhe më shumë në Ramazan. Sikurse era e shpejt. Aq ka qenë bujar pejgamberi selam në Ramazan. Është dalluar bujaria e tij në Ramazan. Ka qenë pejgamberi Allahu dhe xhelal është dalluar nga gjithë pejgamberët. Një pejgamber, një njeri, i ka thonë o Zot, unë do kibla për muslimanët e Etiopia, Zoti xhelaluhu ja ka pranuar lutjen. Dhe ka kthy prej Mesxhidul Aksas, e ka kthy në Mekë, që kibla e muslimanëve të jetë Mekë. Kjo ka qenë dëshirë e pejgamberëve, e pejgamberit alayhis salam për neve si umet, që të jetë kibla për muslimanët Mekë. Dhe ja ka pranuar Allahu dhe xhelal lutjen. Nuk ka dalë pejgamberi selam. Deri në momentin e vdekjes ka bërë punë të mira. Dhe kjo që na dallon prej punëve dënjos që njeriu pensionohet. 65 vjet as son këtu. 64 del në pension. Dhe nuk duhet të punon në punë të shtetit. Puna e dinit Allahu dhul xhelal nuk ka pension. Derisa ta kesh memorin, logjikën e mirë, atëherë nuk je në pension. Kur të ndalet mendja, çmendet njeriu, edhe pse ai ri nuk e dënon Zoti xhel xhelalu nëse nuk bën punë të cilët Allahu ne ka bërë farz. Të punon logjika mendja deri sa të vdesësh, kemë qenë në shërbim të dinit të Allahut dhe xhelal. Dhe kështu Allahu i tha pejgamberit alayhis salam, "Wa'bud rabbuka hatta yati al-yaqin", adhuroj Zotin tënd deri pleqëri jo deri në vdekje. Dhe kështu i ndodhi pejgamberit alayhis salam momentet më të vështira që i pat, para se të vdes, dhimbja kishte shumë. Dhe nuk u ndal duke hapur perdën, duke shikuar u falën sahabët. Këtë dërt e kishtin momentin më të rënd të jetës e vetë. A u falen sahabat, a u falen muslimanët. Për atë, mos e nëshmoni asnjë punë të mirë edhe nëse është e vogël. Mundohet të shpëtosh për zjarmit të gjehnemit edhe nëse e jep një hurë më sadaka. Për atë, keni kujdes, koha po kalon. Dhe jemi duke afruar afër Allahu dhul gjelal dhe atë ditë, se cili që ka punu mirë këtë botë, do t'i dalin para Zotit Gjellë Gjellaluhu, i ri vjetër, Allahun Gjellal, nëse keme bon punë të mira, do t'i ja punë të mira nga ona e gjatë, dhe nëse e prej atyre që punë të këshia i kije, do t'i merë fletushkat nga ona e majtë, e mirë për ati cili i merë fletushkat nga ona e majtë, e lumë për atë që i merë nga ona e gjatë, për atë lusim Zotin Gjellë Gjellal që në ban prej atyre që bëjmë punë të mira, dhe i morë në punë të mira nga ona gjatë ditën kur të dalë para Allahu dhe Gjelal, atë ditë ku se cilë dhe të haket brengën e vetë, për atë lusim Zotin Gjelle Gjelalu që të najban letë në varë dhe të najban ato thimë për me dalë të këzotit Gjelle Gjelalu të lehtë dhe të në merë në mëshirën e vetë, se nëse kemi me shpëtuar në varë, kemi me kaluar testin mirë, atë herë deri të ka Allahu dhe Gjelalu ku me qenë letë. Po nëse njëriu nuk kalon mirë në varë, dije se deri sa të takoshë Allahun tëndë kemi pa shumë vështirë. Për atë mas pako, nëse nuk mundet njeriu të bëjë diçka punë të madhe, ta bëjmë këtë namaz mirë ashtu siç na ka mësuar Allahu dhul xhelal, që të japim përgjigje të mirë në varr, që namazi jon të jetë i mirë në varr dhe kemi me pas let deri tek Allahu dhul xhelal. Ai cili se ka namazin mirë në këtë botë, s'ka me pas as në varr dhe ka me pas vështirë derisa ta takon Allahun fuqiplot. Për atë lutni Allahu dhul xhelal që bën prej atyre që bëjnë punë të mira, se Sufjan al-Thawri kur ka ardhur dikush për të lip është gëzuar. Kështu kanë qenë të parët tonë, janë gëzuar dhe thotë, kam nevojë unë të më vjen dikush më shumë se ai lipësi. Dhe ju ka thonë, merhaban, mirë se vini, o ju të cilët po mi pastroni gjunohat. Kështu i ka thonë ati njëriut kur ka lipë të Sufjan al-Thawri. Ka thonë, ti ja i cili mi pastroni gjunohat, se unë do të ndihmoj dhe me këtë sadaka, me këtë lëmosh, me këtë punë të mirë, shpresoj që Allahu dhe zëllat mi falë gjunohat. Për atë njeriu ndoshta lodhën ndonjëherë duke dhënë atij, duke dhënë këtu, mirë po dije se kjo është pasrim për ti dhe kjo punë e mirë do të del para Zotit xhela xhelaluhu. Wa qulu qawli hadha fa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Allahu